Analistat t'gatë si plepi do t'i bona dras qenefi. Dras qenefi e dras bungi do t'i dhina krejt katuni. Jav kum kushtu këtë kongë analistave se 5 vjet sa munin e kanë bo edhe mos me i falenderu me një kongë të kohës të lashtë shqiptare, kur lushëm kapuça aty nëherë, ata që fitojshin u qëshin kom, edhe ata që hupshin rrishin ul e kur fitojshin ata i shkojshin te huna edhe ja bëjshin analista të gatë si plepi do t'i bona dras qenefi. Dras qenefi e dras bungi do t'i dhina more krejt katuni. Për me falenderu analistat që kanë ndihmu Albin Kurtin me shku 52%, u detyrova me bo një kongë shkurt, po me domethënie të madhe. Kush e kupton, ai që se kupton, s'ka dert, ama unë jav knova, e ta shkep në sot më një komente, jo e dini qysh, çka marroni këtu. Ju përshëndes, kaloni mirë.